A keni gju? A ke pa gju? A keni gju? A, a është nuk e gju. Ndoshta. Nga tavani gips. Qa po, qa po piqet? Qa po piqet? Se duhet gjalpi ja ku e kem. Qa po piqet? Të duhet besën? I pasha. Pa bërë të moda. Kupton se jam piktor. Mos më se jam piktor, them. Unë e kam të shkujt me aty te Whatsappi. Autor. Mos kujto se jam piktor. Original, në? Po. Pa bërë, e pasha. Pa bërë dhe moda. Unë mendoj që do nezi çikë këto. Po qa? Ko më gjipër si kështë i bllokuar? Ja. Jo tani, jo. Kur? Ditën e mërkur. Të nisë 7 pa 5. Mërkura, e mërkura jam dhe Krishtlindje, valla. Të nisë 7 pa 5. Në Gjermani. Po. Në Gjermani, e mërkura është ditë Krishtlindje, valla. Dora në Ky e ngrohtë. din. Dora në ngrohtë. Dora Ky e në din. ngrohtë. Dora e papës. Ky e din. E din ky po, s'jep zë. Një sekond. Alo. Alo. Njëri, kujdes mikrofonin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mario. Po. Bet Kosa. Gafove. Të dëgjoj, të dëgjoj. Midhjet, midhjet. Ai burri huj çoi midhjet deri te dera e shtëpisë, e hapi gruaja derën e i thotë midhjeve, ecni, ecni. Kjo është jeta. Kur e ngjyp kështu. Po ti ku kujt janë ato? Ato janë të Agamemnonit. Menelau. Ishte edhe Paridi, po. Po. Menelau. Po nuk mungon të zot Menelau. Ja, ja la aty domethënë, thanë, qose si aty. Se Paridi me Agamemnonin po nuk janë kështu. Çuna të gjaja. Janë janë rival vlla. Afërdita gjithë gjën. Mhm. Apo ka burdaja. Te Paridi dhe Agamemnoni. Kush mi? Afërdita. Helena. Afro. Jo, jo, po, është Afërdita, se është tek molla sherrit. Perëndia. Po. Ah, okay. Sepse ajo ja dha dashurinë e Helenës, dhe tha unë do të të bëj ty të dashurosh me femrën më të bukur. Perëndesha, po. Mm. Bravo, bravo Lona, bravo. Bravo. Po e di unë mitologjinë greke shumë mirë. Super. Erisi hedh mollën e sherrit. Mhm. Okej, vazhdojmë. Ta marri më e bukura tha. Mitologjinë greke ça ça pozicioni jep mirë? Mirit? Po. Mirit ja me me sfurk. Jo, po ça profesioni do kishte? Ça profesioni? Po. Kështu është. Personazh por ç'është ky profesion? Profesion. Le të ngordh unë parë, pastaj ngordh ti. Farkatar. Nuk lejon të ngordhësh ti. Farkatar. Farkëtar. Farkat farkëtar. Farkëtar. Mirë, ulu, ulu tash, tash, tash ulu, ulu tash. Ule mund tre herë. Ça ça kafshë ka qenë ky në mitologji? Kur, po s'ka njësoj janë kafshët, si mitologji tani. Ja, jo, mitologji janë kafshë tjera. Nuk quhet. Nga zoti. Jo. Është origjinal, më, jo, është film, është film. Ky është kali me robin me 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 shtizë. Dëgjo tash, dëgjo tani. Neve. E, po vlla, e ke dorë me një më. Ne tash Mos fol mo. Mos fol mo. O shpirti vllai.